Tomi, po, një koment nga anajote, ti e pro kundër mbylljes së rrjeteve sociale? Çështja është patjetër që unë jam kundër, sepse nuk është arsye zgjidhja për të mbyllur një aplikacion. Mm-hmm. Sot është një aplikacion që nuk është folur shumë, që është Robloxi, që është një aplikacion që priret për të gjë, për të dhënë engagement sa gjeneratës të re. Roblox. Por që Roblox, po. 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 Që në fakt ka qenë edhe një segment aty në Mosgaboj, u bë goxha viral, ishte një moment që gjuaj gruas shtatzën. Edhe ti shkoje me një profil aty, fëmijët shkojnë me një profil dhe godasin një grua shtatzën. Më duket kjo ka qenë një ndër modulet që u bëri namin në Amerikë. Kjo është arsyeja për bllokuar aplikacionet, qeveria ka nxjerrë edhe shumë pyetësor tjerë që ka thënë legalizimi ashashit, legalizimi i shpive publike, e të më ratë, po thjesht, për opinionin tim, kryeministri e bën këtë gjë për çështje populizmi, është një gjë që duan të dëgjojnë gjithë prindrit, gjithë votuesit e tij. Dhe ai thotë ato çka duan të dëgjojnë ata. Pastaj, se si do bllokohet, përderisa ata tentoi të bllokojnë shtetin amerikan, nuk bllokoi asnjëherë TikTokun. Mm-hmm. Nuk është bllokuar më deri më sot një aplikacion nga asnjë shtet, as TikTok nuk është bllokuar në asnjë shtet që flasim ne sot. Kështu që është pothuajse pa pamundur për të arritur, por të rinjt kanë edhe një gjë tjetër që ne prapë ta trim, nëse do kenë dëshirë për të dhënë online, prapë ekziston WhatsAppi, prapë ekziston Telegrami, ekzistojnë platforma të tjera, i bie që të censurojmë gjithë internetin më pas, dhe të themi një Kore e Veriut që mban 2000 njerëz që mendojnë që zgjidhja vjen nga shteti dhe jo nga familja. Pra ti thua që është një populizëm dhe asgjë më shumë, është e pa arritshme dot mbyllja e këtyre rrjeteve sociale në Shqipëri.